Unë jem Flamur Shala nga firma Focus Strategy GmbH në Lucern dhe jepi mësim online në matematikë. Kësaj radhën e gjeometri po dojmë me trajtu këtë temë. Brenda një rrethi, nëse zgjedhim dy pika A dhe B, dhe këtu kemi qendrën Q, në mes këtu Q. Nëse i lidhim pikën A me B, dhe thot A me Q në mes, dhe Q me B, ky këndi se rjedhën, dhe më dhënë, se rjedhë këtu në mes, po thrasim alfa, ky është këndi qendrës, ky është dy herë sa këndi i, sa këndi rrethorë. Dhe më thonë, konajt i kemë beta, me tjera fjallë alfa është dy herë më i madhë se beta. Kushti, dhe thotë, për me qenë kështu, është kë, duhet me qenë thjesht, dhe thotë, këndi rrethorë, duhet me qenë mbi këtë pjesën këtu, dhe thotë, në harkun e sipërm, dhe më thonë, në harkun i cili shkon prej asë, këtu deri te B. Në këtë rast, çdo kënd se mundem me arrit konalt, për shembull ky këtu apo ky këtu është gjysma e alfës, do thot alfa është çdo herë dy herë më e madhe se beta konalt. Këtë po duhet me vërtetu në mënyrë grafike, por edhe formale, dhe për këtë arsye ndajmë këtë, do thot, ndajmë rrethën tonë në dy pjesë, apo tre këndën tonë në dy pjesë, i kemë këtu, do thot, A, B, këtu në mes, A, Q, dhe Q, Q me B, kemë këtu A, B, konat për, i kemë gjithashtu pikën C, tash e marrim vizorin dhe ndojmë këtu C-n me Q. Thotë, vizatojmë këtu një vit të drejt. Dhe tani alfën e ndojmë në alfa 1 dhe në alfa 2. Dhe konalti kemë beta 1 dhe beta 2. Dhe tash i analizujmë, dhe më thonë, dy pjesë në mënyrë të ndomas. Shkojmë këtu të alfa ne dhe beta ne, dhe të kemi rrethin ton, cilë duket pa ka shumë kështu. Këtu kemi qendrën që në mes, dhe këtu kemi këndin ton alfa ne, konal të kemi beta ne. Na e dim se nëse i kemi këtu dy vija të cilat lidhen qendrën me periferin apo me rrethin, në distanca është gjithmonë e njëjta, është rrezja apo distanca re, radiusi. Me tjera fjalë kemi këtu një tre kënd, i cili ka dy kënd, do të thonë dy anë me gjatësi të njëjtë. E pra kemi konal beta 1 edhe ka poshtë beta 1. Dhe këtu në mes këtë po e thrasim delta. Na e dim se brenda një tre këndshi kemi 180 shkallë apo 180 gradë, cila i bën 2 herë 90 gradë apo 2 kënd drejt, 2 herë ke të madh. Barazi me delta plus beta ne plus beta ne. E pra, këtu kemi delta plus 2 herë beta ne, baraz 2 herë k. Dhe më thonë, këto e kemi nga tre këndshi. Në të njëjtin kohë, këto e kemi një gjysmë rrethi, cili shkon prej deltës deri te alfa, do të thotë kjo pjesa e mesme këtu, ku i kemi delta këtu, dhe ka poshtë alfa ne. Na e dim se një gjysmë rrethi i përmban gjithashtu 180 shkalla, po 2 kënd drejt, 2 herë 90, 2 k.
Dhe kem këtu do të thot nga kjo pjesë këtu e vizatojmë tani delta plus alfa n është barazim me 2k. Tani marrim këto dy formula dhe i bashkojmë. Do të thot i kem njerë delta plus 2 herë beta n barazim me delta plus alfa n. Mundëm i barazu sepse të dyja të janë kanë madhësin 2 herë k apo në 180 shkallë. Dhe tani në të dyja anët i largojmë deltën dhe kemë këto 2 herë beta n baraz me alfa n dhe e shojmë se në thot alfa n është sa 2 herë beta n. Tani i kemë për detyrë dhe me vërtetu që gjithashtu alfa 2 është sa 2 herë beta 2. Për këtë arsye do të thonë marrim atë tjetën pjesë, vizatojmë këto edhe herë C, këtu në mes të kemi Q, ka poshtë të kemi dhe të thëtë këtë vijën dames, edhe këtu kemi B, e lidhim C me B dhe Q me B, dhe i kemi këto beta 2 ka nalt, beta 2 ka poshtë, sepse është gjithashtu një trekënsh me dy anë të njëjta, këtu në mes të kemi gamma, dhe thot, e shkrujmë të 2k, sepse një trekënsh që ka 180 shkallë, dhe më thonë kemi këtu gamma plus 2 r beta 2, dhe më thonë beta 2 ka poshtë, po edhe ka në altë, i bjen gamma këtu në mes, plus 2 beta 2, 2 beta 2, dhe këtu e kemi alfën 2. E dim gjithashtu edhe këtu, dhe më thonë një gjysmë rrethi përmban gjithashtu në 180 shkallë, do të thonë kemi këtu gamma dhe alfa 2 dhe 2k baraz me gamma plus 2 herë, jo 2 herë, po vetëm gamma plus alfa 2. Këto dyja i barazojmë dhe i kemi këtu gamma plus 2 herë beta 2 barazi me gamma plus alfa 2. Në të dyja unë të largojmë gammën, minus gamma, dhe në fund e kemi 2 herë beta 2 plus alfa 2. 2 herë beta 2 plus alfa 2, tash po shohim këto dy pjesë mundëm me i bashku. I bashkojmë konalt, do të thotë shkruajmë këto. Alfa n baraz 2 herë beta n dhe alfa 2 baraz me 2 herë beta 2. Dhe këto i bashkojmë dhe i kemi këto alfa n. Do të thot këtu në mes, apo në fillim e kemi shkru alfa. Alfa është barazi me alfa n plus alfa 2. Dhe kjo barazohet me 2 herë beta n plus 2 herë beta 2. Dhe kjo barazohet me 2 herë beta n plus beta 2. Dhe kjo rezulton në beta. Do të thot i kemi në fund. Kemi në fund alfa baraz me 2 herë beta. Dhe me këtë e vërtetum që kendi i qendrës alfa, këtu, është sa 2 herë kendi rrethor beta konalt.